Ndërmarrja e usjellës kanalizimeve Durres ka ndërprerë furnizimin me ujë dhe ka dërguar për ndjekje penale një tjetër debitor në zonën e plazhit. Bëhet fjalë për shtetasin me iniciale LQ, i cili rezulton se ka një shumë të papaguar prej 188.194 lekë. Inspektorati i UKD-s ka ndërprerë furnizimin me ujë të pishëm, duke vulosur macin dhe linjën e furnizimit me ujë. Shuma e papaguar i përket një biznesi të vogël që zotëron personi që është paditur. Tashmë, inspektorati ka bërë gati dokumentacionin duke e përcjell pranë prokurorisë materialet për ndërhyrje në rrjetin e furnizimit me ujë dhe mospagim të faturave të ujit të pishëm. Ujësjellës kanalizimeve Durres i bën thirrje abonentëve që të paguajnë në kohë faturat e ujit të pishëm dhe i largimit të ujërave të ndotur, pasi në të kundërt do të ketë masa ndëshkuese si ndërprerje furnizimit me ujë apo kallëzim penal.